Gati? Përshëndetje, mirëmëngjesit gjithëve. Është shumë kënaqësi të jam sërish këtu me ekipin e Postës Shqiptare. Posta Shqiptare është një nga shoqëritë më të rëndësishme që Ministria e Ekonomisë ka në varësinë e saj, por nga ana tjetër mbetet gjithmonë një nga kompanitë molekulare shtetërore, pasi vetëm Posta Shqiptare është shpërndar në të 4 anët e vendit tonë. 533 njësi, zyra, operojnë dhe ofrohen me mira shërbime gjatë ditës, duke e bërë këtë një nga ndërmarrjet më vitale të vendit tonë, që i shërben çdo cepi, që i shërben për shërbimet postare, por nga ana tjetër edhe për shërbimet financiare. Vitet e fundit janë bërë një saj të gjithë punës mirë të grupit tuaj, të kësaj skuadre, janë bërë disa inovacione, të cilat kanë ndryshuar dhe kanë reformuar tërësisht mënyrën se si ofrohet tashmë shërbimi në Postën Shqiptare. Megjithatë, ne presim shumë më shumë, duke qenë se sot ritmet e jetës janë të shpejta, sot është gjithmonë më e vështirë për të aksesuar pikat e shërbimit, digitalizimi po shkon në bazë të çdo shërbimi. Qeveria shqiptare është një nga qeveritë që mban flamurin e digitalizimit. Ne kemi arritur në vitin 2020 të digitalizonim 90% të shërbimeve dhe pandemia na shtyu akoma për digitalizuar pjesën e mbetur, dhe sot mos harroni që qeveria shqiptare është e vetmja qeveri e cila ka edhe një ministre të inteligjencës artificiale, duke treguar kështu edhe një hap tjetër në zhvillimin e inovacionit dhe digitalizimit. Posta i ka të gjitha mundësit, pikërisht për shkak të shpërndarjes dhe të shtrirjes së saj, për shkak të pjesës teknike që ajo mbart, për shkak të komponentëve financiar që ofron si shërbime, ka të gjithë mundësinë për të bërë pararojë e zhvillimeve teknologjike dhe digjitale në shërbimet që ofron, pra shërbimet publike që ofron administrata shqiptare. Sot, sigurisht, arsyeja për cilën unë ndodhem këtu nuk është për të folur për postën në vetvete, pasi kemi folur shpesh, kemi edhe nënvizuar arritjet e viteve të fundit, pasi fakti i shkëmbimeve apo i bashkëpunimeve ndërkombëtare që ka shënuar një rritje vitet e fundit, padyshim e bën edhe më të rëndësishme si institucion. Megjithatë, unë këtu sot jam për të falenderuar drejtorin e përgjithshëm të Postës Shqiptare, i cili ka bërë një punë të shkëlqyer, do thoja, pasi Adi ka një eksperiencë të jashtëzakonshme në shërbimet postare. Unë e kam njohur në krye të Postës Elbasanit, që padyshim në vlerësimin tim është njësia më e mirë postare që Shqipëria ka, dhe kjo është ngritur me mund patjetër nga Adi, por nga ana tjetër dhe nga gjithë skuadra. Dhe Posta Elbasanit ka qenë një shembull për të gjitha postat. Dhe duke i njohur punën e mirë që ai bënte në drejtimin e Postës Elbasanit, ju besua për një mandat të plot, pasi ka përfunduar në datë 26 apo jo mandati, për një mandat të plot drejtimi i Postës Shqiptare, të cilën e ka bërë me përkushtim, e ka bërë me vullnet, por edhe me pasion. Pasi Adi ka jo thjesht një eksperiencë të gjatë, por ajo që e karakterizon është pasioni në mënyrën se si ai ka udhëhequr Postën Shqiptare. Sigurisht, siç u thash, duke kërkuar që të kemi edhe rezultate më të larta, duke pasur parasysh se tashmë pranë sporteleve të Postës Shqiptare aktualisht ofrohen 51 shërbime financiare, 20 shërbime postare dhe
mesatarja e transaksioneve ditore shkon deri në 65.000 transaksione financiare dhe 70.000 transaksione postare, duke bërë një total të 135.000 transaksioneve ditore. Sigurisht ne kërkojmë gjithmonë e më shumë. Por pa e humbur Admirin nga radhët tona, ai do të ketë një detyrë tjetër, sigurisht në të njëjtin sistem, pasi siç u thash, është një aset i jashtëzakonshëm njerëzor dhe qeveria shqiptare, kryeministri Rama, ashtu siç ju e dini, ka në fokus ngritjen e kapitalit njerëzor, pasi ne mund të investojmë shumë në teknologji, në digitalizim, por kur asetet njerëzore, kapacitetet njerëzore nuk do mund të zëvendësohen. Kështu që Admiri do marrë një pozicion tjetër dhe drejtori i përgjithshëm i postës do të jetë duke nisur që sot me vendimin e djeshëm të bordit, i cili u bë i ditur dhe na prishi këtë surprizën sot. Nuk do ishte surprizë në çdo rast. Do të jetë Etienne Gjafaj. Etienne Gjafaj është një bashkëpunëtor i hershëm i imi. Kemi punuar bashk në disa pozicione, pasi Etieni ka një karrierë të gjatë nga Ministria e Ekonomisë, Ministria e Financave, më pas zëvendësministër i jashtëm, zëvendësministër i infrastrukturës dhe energjisë, deri në momentin në 2021, kur u larguara pra nga ekzekutivi për t'ju kushtuar politikës, duke qenë se ka mbajtur 2 mandate, një mandat të qarkut të Tiranës, pra si deputet i qarkut të Tiranës. E thënë e gjitha kjo, sot drejtimi i postës shkon në duart e një profesionisti të sprovuar, i cili ka një eksperiencë të gjatë në disa fusha të cilat lidhen ngushtësisht me objektin e postës shqiptare dhe në bashkëpunim padyshim me Admirin, unë besoj që do optimizohet procesi i shërbimeve postare, por mbi të gjitha procesi i shërbimeve financiare. Për ne është shumë e rëndësishme që posta me të gjithë shtrirjen që ka, me të gjithë kapacitetet njerëzore që ka, të performoj duke optimizuar shërbimet financiare, të cilat tashmë janë hedhur hapat e parë, pasi siç e tham, digitalizimi është në bazën e tyre. Kemi disa paketa të cilat janë bërë publike në muajt e fundit dhe që me të vërtet janë të rëndësishme, duke qenë se posta shqiptare do të marrë edhe role të tjera në të ardhmen, duke u bërë front desk i Bankës Shqiptare të Zhvillimit, apo i walleti për cilin flitet kaq shumë, apo nga ana tjetër dhe open banking që është, le të themi, thelbi i shërbimeve financiare. Me gjithë skuadrën, me eksperiencë që ju jeni këtu sot, me Etienin në krye këtij grupi dhe padyshim edhe me të gjithë eksperiencën që Admiri ka në shërbimet postare, unë besoj që rezultatet do të vinë duke u përmirësuar akoma më shumë, por edhe më shpejt, pasi koha sot është elementi më i rëndësishëm. Shqipëria, përballë një fakti shumë të rëndësishëm, atij të negocimit me Bashkimin Evropian, të gjithë kapitujve për sa i përket antarësimit, koha është elementi më i rëndësishëm për Shqipërinë, për shqiptarët dhe padyshim koha për qeverinë shqiptare është një nga qëllimet kryesore. Pra, përveç cilësisë, edhe koha është shumë e rëndësishme. Kështu që Etienit do t'i bjerë një barë e rëndë për të përmbushur afate kohore më të shpejta nga sa zakonisht janë aplikuar në proceset e optimizimit të postës shqiptare, dhe unë jam e sigurt që të gjithë së bashku, duke mbështetur njëri tjetrin, ju do t'ja dilni në mënyrën më të mirë. Unë i uroj Etienit punë të mbarë dhe me krah të lehta, falenderoj Adin për gjithë punën e shkëlqyer që ka bërë dhe e nxis që të kontribuoj akoma dhe më shumë, dhe ju uroj të gjithëve që
të ndjeni krenar që jeni pjesë e kësaj kompanie, që është një trademark e shtetit shqiptar dhe që shtrihet kudo. 533 zyra. Askush tjetër si ju. Shumë faleminderit. Po ja lë fjalën shkurt Admirit dhe më pas Etjenit për të mos t'ju mbajtur gjatë që gjithë secilit kthehet në detyrën e tij. Faleminderit zoja zëvendës kryeministre. Gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë kënaqësi që kam qenë pjesë e ekipit tuaj. Gjithashtu do doja t'ju falenderoja dhe për mbështetjen që kam marrë nga ju gjatë këtyre 3 viteve. Do doja të falenderoja çdo punonjës postës shqiptare, duke filluar nga drejtoria e përgjithshme dhe duke përfunduar deri ke korrieri i fundit për punën dhe sakrificën që kanë bërë gjatë gjithë kohës, por veçanërisht gjatë këtyre 3 viteve. Gjithashtu, Etjenit do t'i uroja punë të mbarë dhe vetëm suksese. Faleminderit gjithëve. Faleminderit. Shumë faleminderit për vlerësimin, zëvendës kryeministre, dhe shumë faleminderit për besimin që më keni dhënë me këtë që unë besoj është jo një barë, po një sfidë e vërtet, jo vetëm për mua, po për gjithë ekipin këtu, me të gjithë drejtuesit e filialeve, duke filluar nga i pari postier deri tek administratori, duke kaluar nga të gjithë. Unë besoj që posta shqiptare është një vlerë publike, më tepër se sa një shoqëri aksionere, më tepër se sa një institucion. Zëvendës kryeministri e tha shumë mirë që prioritetet, por dhe i jetëgjatësia historike e këtij institucioni që ka 113 vjet që ekziston, e bëjnë një peshë përgjegjësi, por sigurisht edhe një sfidë të cilën ne të gjithë duhet ta përballim me sukses. Besoj që duhet të fokusohemi tek ajo që vjen. Unë duhet të falenderoj shumë Arditin edhe gjithë ekipin e tij dhe jam jashtëzakonisht shumë i kënaqur dhe i gëzuar që ai do të vijojë të jetë pjesë e ekipit tonë të përbashkët këtu për të vijuar këtë rrugtim që kemi nisur. Patjetër që në 3 vitet e fundit janë bërë avancime të jashtëzakonshme, por besoj që kemi ende shumë për të bërë, sidomos në 3 drejtime. Së pari, posta është shërbimi që është më afër të gjithë qytetarëve të Shqipërisë. Me mbi 2500 punonjës, ne duhet të jemi shumë të ndjeshëm, veçanërisht ndaj atyre që janë më në nevojë. Prandaj shërbimi dhe shërbesa duhet jetë prerogativa e parë e çdo punonjësi, nga më i fundit duke filluar nga unë. Së dyti, sigurisht, ne do të duhet të kalojmë një periudhë, jemi edhe në fund viti, pra po bëhet buxheti për vitin e kaluar, dhe duhet kemi një fokus të veçantë tek rritja e eficiencës, për t'i maksimizuar të gjithë ato që janë shërbimet dhe për të fokusuar në shpërndarjen e tyre sa më gjerësisht, në mënyrë që ky institucion të justifikojë mandatin që ka dhe besimin që po merr dhe mbështetjen që ka si nga kryeministri Rama, ashtu edhe nga zëvendës kryeministria dhe po ashtu edhe nga Ministria e Ekonomisë. Dhe së treti, dhe besoj që nuk ka shumë për të shtuar tek ajo që tha zëvendës kryeministria sa i përket inovacionit. Jemi në një moment i cili është deciziv, ka shumë institucione publike në Shqipëri që janë goxha më të avancuara, jo vetëm se rajoni, por edhe vendet e Bashkimit Evropian. Duhet jetë primare për ne që të inovojmë. Kjo është një garë idesh dhe prandaj do të jemi të hapur ndaj gjithë njerëzve, të rinj, të reja, por dhe ata që kanë eksperiencën e këtij institucioni dhe dintja mas impulsin shërbimit, qoftë postës universale, qoftë shërbimeve financiare, për të arritur në maksimizimin e të gjitha atyre që janë mjetet, instrumentet dhe sigurisht përpjekja e përbashkët, për të kaluar nga ata që flasin për ndryshimin tek ata që bëjnë diferencën në terren në të mirë të qytetarëve. Shumë faleminderit të gjithëve dhe mezi pres të takoj jo vetëm këtu në qendrën e Tiranë, por në të gjitha qytetet, rrethet dhe veçanërisht në fshatrat ku ne kemi degët e filialet tona. Faleminderit edhe një herë. Shumë faleminderit të dyve. Tani është patjetër momenti për të kthyer në punë dhe për të mos munguar asnjë sekond nga kryera e detyrës që e juaja nuk është thjesht detyrë, është mision, shërbimi ndaj qytetarëve dhe Etjeni e tha me shumë drejt, sidomos ndaj atyre që janë më të pamundur, që janë nevojë. Dhe ju e dini kush është ai grup, ato janë pensionistët, të cilët padyshim do të përfshihen nga inovacioni. Ne do të mundohemi për t'ia bërë sa më të thjesht procesin për çdo lloj nevoje dhe shërbimi që ata duhet të marrin, por nga ana tjetër duke pasur parasysh edhe vështirësinë që mosha e tretë ka
për t'u adaptuar me inovacionin. Kështu që inovacioni dhe AI duhet jetë i kostumizuar sipas target grupeve të cilat ju prekni. Unë e di që këtu ka inxhinier të mirë, e di që këtu ka njerëz të cilët e njohin postën, por edhe një porosit fundit, mos harroni filatelinë, që është një pjesë shumë e rëndësishme, që Arditi ka bërë një punë shumë të mirë. Filatelia nuk duhet humbur, patjetër shërbimet janë shumë të rëndësishme, patjetër ne fokusohemi tek puna e përditshme, tek kërkesa që ka tregu, tek kërkesa, pasi posta luan një rol shumë të rëndësishëm edhe të lidhjes midis biznesit, pra sektorit privat, sektorit publik dhe individit. Megjithatë, filatelia është një vlerë e jashtëzakonshme, e cila duhet të ketë kujdes maksimal si në emetimin e pullave, ashtu edhe në anën muzeale të saj, që është bërë punë me vendosjen e Arditit si drejtues, është bërë një punë e shënsishme, keni çka tregoni, por nga ana tjetër mos e harroni që mund bëhet akoma më shumë. Shumë faleminderit, me krah të lehta dhe punë të mbarë gjithë.